Erdhën mysafirët për ditëlindjen e djalit, edhe unë vura burrin në kuzhinë të gatuaj peshk, të më nderoj se gjithmonë peshkun burri e qan. Dua të them të vërtetën, unë e them. E vërteta është kjo që e qanë peshkun si e gatuan, por kësaj radhe o njerëz dua të them që doli më i shishëm nga çdo radh tjetër. Jo se ndëroi diçka tek receta, po nuk e di pse doli kaq i shishëm peshku. Ishte vërtet një mrekulli. Burri tim i hedh brenda, siç mund të shikoni, limon, qep dhe domate. Nga lart erëzat në këtu të përziera ka, më duket se hodhi piper të zi kripë, edhe hodhi çfarë tjetër kishte hedhur brenda, më duke kishte hedhur edhe një çik tarmerik. Nuk e vura edhe unë tani të gjithë recetën me radhë se kisha hall të bëja muhabet me mysafirët. Përveç peshkve përgatit edhe karkaleca deti në tepsi, në tenxhere, ato më fal, peshqit i vendosin tepsi, edhe këtu burri i thoshte, "Ha, mori vendosin në furrë", edhe vinte vërdallë. Po më tallte mua. Pilafin e përgatita unë, se mirë burri qanë peshqit, po neve qaj pilafin tani, qajmë neve, mos e pyesni si fis të gjitha. Unë pilafin e bëj 1/2 edhe i hodha brenda tarmerik, krip edhe piperë, e lë me flak të avashtë dhe deli shkëlqyer o njerëz. Çdo gjë tani ç'të them unë, do flasim mysafirët vetë, do të shkruajnë në komente, besoj.